الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Falënderimet më të sinqerta dhe më të plota janë për atë që i përkasin lavdet, madhrimet dhe falënderimet për Allahun Xhelle Xhelaluhu. Zoti ynë ty të qofshim falë për çdo mirësi e për çdo begati që falë e dhurove. Të lutemi ty o Allah, shtoje mirësinë dhe begatinë tënde për gjithë secilin për nesh, ja Rab. O Zoti ynë, ju të lutëm ju udhëzoj zemrat tona për tek më e mira, për tek më e bukura, për tek më e fishmja. Ti a i cili jep udhëzimin dhe orientimin atë që ti e udhëzove në rrugën e drejtë, kush mund të devijoj nga rruga jote, ja Allah? Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurim, askush tjetër përveç ti, është vetëm Zoti i faljes, Zoti i mëshirës, është Allahu Xhelle Xhelaluhu. Dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut. O Zot, dërgoj atij salavatet e selamet tona si më i madhi profet, më i mirë njeri. Atij familjes tij të pastër, shokëve tij të nderuar. Zot, ty të lutemi, fali, mëshiroj, bekatoj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën edhe besimin e pastër, ja Allah, sa të ketë jetë mbi sipërfaqen e tokës. Amin. Zoti ju nderoft të gjithëve motra edhe vëllezër që jeni sot prezent këtu në këtë xhami, në xhuman e parë që falet në xhamin e madh të namazgjas në Tiranë. Zoti ju begatoft edhe qoftë ky hap edhe qoftë kjo çelje dhe inaugurimi i kësaj xhamie si arritje më e mirë dhe më e madh për të gjithë besimtarët e Shqiptarisë. Në vitin e 6 të Hijretit 1400 besimtar bashkë me dërguarin Allah nisën që të kryejnë haxhin për në Mekë, për në Qabe. Rrugës i dalin paria e Mekës për t'i penguar që mos ta kryejnë haxhin. Dhe aty ka ndodhur ajo që quhet Sulhul Hudejbije, paqja ose marrveshja e Hudejbijes. E thret profeti alayhi salatu wassalam Aliun, Zoti qoftë i kënaqur me të dhe i thot Ali, thot shkruaj thot tekstin e marrveshjes. Dhe thot shkruj, thot Bismillahirrahmanirrahim. I thot ai që ishte nga pala e Mekës, nga i dhujtarët e Mekës, çfarë Rahman thot dhe çfarë Rahim thot. S'ke për ta shkrujt atush. Ke për ta shkrujt Bismikallahumma, me emrin tënd o Zoti im. Dhe detyrohet profeti alayhi salatu wasallam thot shkruje kështu thot, siç e kemi pas shkruajtur përpara. Thuaj te aty marrveshja shkruje hadha ma qada alaihi Muhammadun Rasulullah. Kjo është ajo e cila do të vendosë Muhamedi i dërguari i Allahut. I thot pala tjetër, jo thot. Po ne po të besonim që ti je i dërguari i Allahut, nuk ishim këtu, nuk do të pengonim ty me hyn Mekë siç po të pengojmë sot. Atëherë thot shkruaje thot po deshe me bë marrveshje Muhamedi i biri Abdullahit. Aliu radhiyallahu anhu refuzon që ta fshi Muhammadun Rasulullah, Rasulullah. Dhe i thot nuk e bëj kurrë i dërguar i Allahut. Nuk mund ta fshi dora ime thot edhe gishti im thot fjalën Resulullah asnjëherë. Derisa i thot profeti alayhis salatu selam, ma trego ku është fjala dhe e fshin vetë me dorën e vet profeti alayhis salatu selam. E aty te kushtet kishte kushte shumë të padrejta në pamjen e parë dhe në dukje. Derisa thuhej se kush vjen nga Mekja për tek muslimanët nuk pranohet, kurse kush vjen nga muslimanët për në Mekje pra tek i dhujtarët kthehet prapë vend e parë pranohet. Dhe mërziten shumë shokët e profetit alayhis salatu wassalam se i duket e padrejt në pamjen e parë. Ndërsa i dërguari i Allahut që kishte vizionin
që merte sinjale dhe merte mesaje prej Allahu që Leshanu gëzohej me atë që posilte Zotit që Leshanu se po vinte paqe e Zotit don paqe, don harmonin, don mirësin, don qetsin, don stabilitetin Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dhe i thot profeti alayhi salatu selam sahabëve të shokëve të tij, thot çohuni, thot tash i therni kurbanat që i kemi me vete, thot për haxhin, edhe do qethemi, thot siç bëjnë haxhinët edhe do kthehemi. Asnjë nuk lëvizte nga veni, subhanallahu. Tre herë i dërguari Allahu thot çohuni, thot derisa nuk lëvizte njëri, ndjeheshin zgjënjur, ndjeheshin sigurisht diçka e padrejt, sigurisht në përkëmbur digniteti i besimtarëve dhe i muslimanëve, ndjeheshin sikur ishte për çmuar feja. E profeti alayhi salatu selam ngrihet vetë, detyrohet, e bën kurbanin vetë i pari, madje edhe qethet si çdo haxhi që shkon atje në viset e shenjta, derisa çohen besimtarët pa qejf fare, se thuhet që kanë qenë edhe duke lëndu njëri tjetrin se nuk po kuptoshin se çfarë po ndodh. E në kohën që kthehen nga Medina, nga Mekja për në Medina, aty midis rrugës Allahu Xhelleshanu i shpall Kur'an edhe i zbret një sure: Inna fatahna leke fathan mubina. Ne ty o Muhammed dham një çlirim të qartë, derisa gëzohen besimtarët me sjarrin që i dha Allahu Xhelleshanu. Thot Imam Zuhri, rahimehullah, Zoti e mëshiroj, vallahi, thot, kanë fituar muslimanët, thot, me atë paqe që bën, me atë marrëveshje paqe që bën, atë që se kanë marrë me asnjë rast tjetër. Asnjë rast tjetër, shkun 1400, u morë vesh të për islamin, për marveshjen e paqes, e kush do të mëmsu për islamin, mësoj e mas 2 vjetësh, kthehet profeti alayhi salatu selam triumfator me 10.000 vetë, subhanallah, i shumë fishon Allahu Xhelleshanu besimtarët. I shumë fishon Allahu Xhelleshanu besimtarët. Kul bi fadlillahi wa bi rahmetihi, fe bi dhalike fel jefrahu, hua khajrum mimma jegjmaun. Thuaj me mirësinë e Allahut edhe me mëshirën e tij, kjo është gjëja më e madhe me të cilën mund të gëzohen besimtarët, më shumë se sa çdo gjë tjetër që mund të ketë vlerë materiale në këtë jetë. Kur i vinin Omerit radhiyallahu anhu pasuritë edhe thesaret e Irakut, dikush i tha: "Gëzohet me mirësinë edhe me mëshirën e Allahut dhe kishe për qëllim këtë jetë." Pasha Allahun, vallahi, jo, tha. Vallahi, jo, tha, e di për çka ka zbrit ky ajet. Pasha Allahun, udhëzimi Allahut, drita që e Zotin zemër, orientimi i shpirtrave, feja dhe besimi që mbush zemrën dhe shpirtin e besimtarit, është më e mirë se gjithçka tjetër materiale. Pasha Allahun, që është një dhe një vetëm. Ky është ajeti Allahut që e zbriti Allahu Xhelleshanu. Lezër edhe motra, sot me që është edhe xhumaja e parë, desha të ndaj me ju diçka dhe t'ju them diçka që mendoj se është shumë e rëndësishme. Një dhurat kaq të madhe sa kjo, një dhurat kaq të madhe sa kjo xhami dhe ky kompleks, vallaj, vetëm Allahu madh mund bëj tilla dhurata për besimtarët. E kanë meritu besimtarët musliman, se Allahu Xhelleshanu me urtësinë e tij dhe me mirësinë e tij nuk jep gjë kot, subhanallahu. Ne jemi njerëz e nuk bëjmë gjë kot. Te ala Allah, i lartësuar është Allahu Xhelleshanu, si mund bëj gjë kot, subhanallahu. Sa kemi prit, vallahi, e sa kemi bë dua dhe lutje që të hapet kjo namazgja dhe kjo xhami e madhe, Allahu Ekber, o Zot, më i madhi e dia ku jemi sot, po falim xhuman e parë, dje inauguruam, për Zotin që është një dhe një vetëm. Ajo që na takon ne, si besimtar musliman, është që ne të adhurojmë Zotin Xhelleshanu me shpirtë dhe me zemër. Të adhurojmë Allahun Xhelleshanu me dije, që të adhurojmë Allahun Xhelleshanu me pastërti, të duam më shumë njëri tjetrin, të lidhemi më fort dhe të vëllazërohemi me njëri tjetrin akoma më tepër, dhe të jetojmë në jetën tonë në çdo moment si besimtar të vërtet, se Allahu Xhelleshanu është ai i cili i lehtëson sebepet, i hap rrugët dhe jep hapësira për te atyre që neve kemi menduar. Ai është më i miri, ai është më i madh i bujar Allahu Xhelaluhu. Gjithashtu desha të theksoj diçka tjetër. E kam nga përjetimet e mia dhe besoj se shumë prej jush çdo ditë përballeni me sfida, përballeni me situata. Dhe do më thoni që ketë drejtë të hoqë se e kemi provu edhe vetë neve, nuk jam më i zgjuar dhe asë më i miri për jush, vallahi. Por, desha të them se të gjithë sukseset edhe fitoret vinë me sinceritet, me durim të madhë, me menqurime, dashuri të madhe për punën edhe për Allahun Xhelleshanu,
me bashkëpunim sinqert edhe pa ile, me siguri tek parimet që na i mësoi neve feja jone pastër dhe e bukur, pa qenë nevoja që shkelësh parimet, edhe pa qenë nevoja që me deviju nga e vërteta. Nëse besojmë fen ton të pastër, nëse besojmë Kur'anin, nëse besojmë profetin alayhi salatu selam dhe metodën e Muhammed Mustafa alayhi salatu selam, pasha Allahun që është një dhe një, vetëm duhet ecim vetëm tek e drejta dhe asgjë tjetër përveç saj. Duhet ecim vetëm tek e drejta, mundohemi me drejtën dhe t'i lutemi Zotit që Xheleshanu na japi sukses tek rruga e profetëve. Dhe t'i themi Zotit, o Zot, na bëj shembull neve ja Allah, që rruga e drejta kuptojnë edhe njerëzit që rruga e drejtë të çon, që rruga e drejtë bën të arrish në destinacion, që rruga e drejtë është ajo e cila duhet. Ndërsa hilet, manovrat, skemat, që të gjitha këto nuk çojnë. Edhe nëse do t'i jepni një sukses ose një rezultat, nuk do të ishte ai i duar, ai nuk quhet sukses vallahi. Por vetëm se me drejtsinë edhe vetëm se me mirësinë Allahu xhaleshanuhu. Tjetër gjë që është shumë e rëndësishme. Innama ya'muru masajid Allahi men amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Me të vërtetë ata cilët i ndërtojnë xhamit ose shtëpitë Allahut janë ata që besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit, ditën që do dalin para Zotit. E falin namazin, e japin zekatin dhe nuk i friksohen askujt tjetër përveç Allahut. E ka shumë mundësi që këta të jenë prej të udhëzuarve dhe të orientuarve tek i madhi Zot. Lezit e mi dhe motra muslimane, ata cilët e ndërtun këtë xhami dhe këtë kompleks, si që shikoni edhe vetë gjej rastit t'i falendroj, në base nuk është e udhës që çdo rallë rindu e falendru, po pasha Allahun e meritojnë, se shive një vetë në çdo detaj, në çdo detaj, me amanetin më të madhë dhe me përkushtimin më të madhë, që ne vetë në falin jo vetëm një xhami, po një vepër arti, që zbukuron gjithë Tiranën dhe gjithë Shqiptarin, vallahi. Kështu që Zoti ja shpërbleft, edhe Allahu Xheleshanu ja ktheft me mirësi me shumë fish kush është kujdes, ata cilët kanë donatuar dhe kush është kujdes, edhe kush e ka bërë me amanet në detajin më të vogël, me përkushtimin më të madh. Ama çfarë thon dietarët e Islamit? Thon ndërtimi i shpive të Allahut është dy llojësh, një është ndërtimi material dhe fizik, ndërsa tjetri që është akoma më i rëndësishëm dhe këtu del roli jonë dhe stafeta jonë, që ato të ndërtohen nga ana shpirtërore dhe të mbushet jep e tjetë. E nuk ka kuptimi pari pa dytin. Vlezrit tanë që e ndërtun e bon këtë xhamina e lanë neve amanet. E ne kemi amanet që t'i japim jetë saj xhamie dhe gjithë xhamive tjera të shpive të Allahu. Me lejën e Allahu Xheleshanuhu do t'i japim amanetin e do t'i japim hakun amanetit inshallah dhe gjithë do t'i japim jetë saj xhamie të bukur. Kësaj xhamie që është kaq madhështore, vallahi, që ta gëzojnë gjithë besimtarët musliman. E lutë Zotin Xheleshanuhu që neve të bëjë, na bëjë që ta kuptojnë se ne në këtë moment, a e kuptoni, po kalemi në faza tjera, ne si musliman vinë duke u pjekë. Dhe neve duhet ngrihemi nga ana shpirtërore, por duhet ngrihemi edhe nga ana fetare dhe intelektuale gjithashtu. Dhe sfidat që neve na presin ose me cilat do të përballemi janë akoma më të mëdha. Pasha Allahu, nëse neve do të mundohemi që ne të realizojmë këto që po themi, do të na japi Allahu Xheleshanu hapësira dhe mirësi shumë më të mëdha se kaq. Do bëhemi shembull i mirë për përhapjen edhe për përçimin e mesazhit që neve Zoti Xheleshanu na e përcolli në librin tonë të shenjtë që e besojmë me shpirt edhe me zemër. T'ja japim më të mirën që ne mundemi edhe posedojmë komunitetit, por t'ja japim edhe kombit ton dashur, se kjo është detyrë dhe është amanet, me lejen e Allahut Xheleshanu si pjesë shumë e rëndësishme e shoqërisë tonë. Vallahi e kemi amanet. Vallahi e kemi amanet që t'japim më të mirën tonën. Ta gëzojmë xhamin e madhe të namazjas, ta gëzojmë të gjithë shqiptarët edhe të gjithë besimtarët, por jo vetëm. Dhe lus Allahun Xheleshanu që neve të na forcoj edhe të na zbardhë fytyrën në mbajtjen e këtij amaneti. Amin. Allahu Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nuk mundem asë se si vallahi që ta mbyll hytë bentime
pa thënë diçka që më ndjen shpirti dhe zemrën. Kam shërbyer si imam në xhamia Xhura 22 vjet. E kam nisë atë punë ose këtë mision, këtë shërbim që në momentin që kam dalë nga banka të shkollës 22 vjet subhan. Sa herë kam shkuar kam marrë këtë xhami me mira herë subhanallahu elazim. Sa herë jemi falë me vlezit me atë xhamat mrekullueshëm në atë xhami. Sa herë na e kanë kënaj shpirtin, jo vetëm ata, po të gjithë besimtarët, duke i mbush rrugët, duke i mbush ambientet e xhamisë me lutje, me dua, natën edhe ditën për Allahun xhaleshanu. Sa lutjet bukura janë gjithë për tek Allahu xhaleshanu nga ajo xhami. Sa eksperienca të mira dhe të bukura, sa shumë dashuri që më kanë falë ato vlezër. E sa mbështetje më kanë dhënë. E vallahi ka pas momente që falesha në xhami për para dhe më rrit një lodhët nga knajsia që ndjeja me vlezrit e mi musliman në xhami në Xhura. Valla i kërkoj halalikun atyre cilë dhe nuk mund të mbaj hytbe në atje sot, duhet të kësha mbajt atje mbasa. I kërkoj halalikun dhe i thë valla u jashtë përblef me të mira për gjithë shka valla i. Mbasa dhe momentet e vërstikësisë dhe sprovat që kam kaluat atje i kuptoj tani që më kanë shërbi vetëm për mirë. Edhe neve ato na pikin edhe më shumë, na javin edhe më shumë sabër, skalisim durimin, fitojmë më shumë maturi edhe mençuri. Merrni një sprovat si tilla, nuk janë sprovat vetëm këndvështrimin e keq, merrni janë po anën pozitive të tyre. Allahu xhaleshanu atë që donë sprovon, vallaj. Janë sprovu profetët e Allahut, janë sprovu njerëzit më dashur e uliat e Allahut, më shumë se kushdo tjetër. E pasha Allahu sot e gjej veten këtu midis jush. Në këtë xhami të madhe me një amanet të madhe. E lusë Allah më gjelesha më të mjabi forcë edhe të mjabi maturin e duhur, të mjabi sinceritetin. Wallahi, do mundohem që t'jem këshilu si mirë, do mundohem që t'jem imami drejt, do mundohem inshallah që t'jem vllai i mirë për gjithë se cilin për jush. E gjithashtu pranoj me dashamirësi më të madhe këshilla, pranoj mbështetjen e juaj, pranoj gjithë shka të mirë që më prenë për jush me lejnë Allah më gjelesha më. E lusë Zotin, e lusë Allahun Gjelle Gjelaluhun, që neve të në japi hajrin edhe mirësin e kësaj pune, edhe në e zbardhi fytyrën këtë jetë edhe ditën që do të dalim për para ti. Amin. O, Zotin, yën ty të lutemi, ja Allah, shtoje mirësin tënde për gjithë se cilin për nesh, ja Allah. O, Zotin, ty të lutemi, ja Allah, na inspirove të më të mirën, edhe bëhu, ja Allah, drejtuesi dhe orientuesi jetës gjithë se cilit prej nesh. Lutemi, ja Allah, mos në nëzirë njeve nga përkujtesja jote hynore. A i që doli nga përkujtesja jote hynore, e unë bjudhën edhe rrugën, ja Allah. O, Zotë, gjunahet edhe mëkatet tona janë të shumta. Po mshira edhe mëkësia jote, ja Allah, është më e madhë se gjithka tjetër. Prandaj na përfshine me falje dhe me mshirën tënde, ja Allah. O, Zotë, të lutemi. Në ndriqo zemra, mëndjet, shpirtra tani, ja Allah. Mbushi me dashuri për Kur'anin famlar, mbushi me dashuri për profetin, mbushi me dashuri për ty, ja Allah, dhe me dashuri për çdo besimtar dhe besimtare, me dashuri për kombin ton dhe për çdo gjë që është e mirë, ja Allah. Largo prej nesh edhe prej të keqes, ja Allah, si që largove lindjen nga perëndimi. O Zot, ty të lutemi, ti e më i madhi falës. Na falne, fali prindit tanë, fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin, Zot ju nderoft dhe Zot ju shpërbleft. Inna Allahi e mobiladi wal ihsani wa itajdi l'kurbavi e nhani fashai wal munkeri wal bagi. Ja idhukum la allekum të dhekkerun wa akimi salam.